Pandemia ka shkaktuar të imbushjen e spitalet me pacient në të dy anët e Atlantikut, duke shtyr autoritetet nga Wisconsin e deri në Holland të bëjnë paralajmërime për sistemet të mbingarkuara shëndetësore. Numri personave të vdekur në shtetet e bashkuara ka kapur rekorde të reja në 6 shtete amerikane. Mesatarja 7 ditore e numrit të vdekjeve gjatë 24 orëve qëndron në 757, dërsa numri total i viktimave ka arritur në 222.000. Zëvendës drejtori i sëmundjeve infektive në Qendrën për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve në Shtetet e Bashkuara Jay Butler tha se territori amerikan po përballet me një trend shqetësues të shtimit të rasteve me koronavirus. Butler ka thënë me 21 tetor se një faktor i rritjes së shkallës së infektimit është qëndrimi njerëzve në ambiente të mbyllura pas tojes së motit. Ndërkohë që në Shtetet e Bashkuara është rritur ndjeshëm shkalla e vdekshmërisë, në Europë janë rritur ndjeshëm rastet e reja. Spanja bëhet vendi i parë që ka kaluar shifrën e 1 milion personave të infektuar me koronavirus që prej nisjes së pandemisë, ndërkohë që edhe Franca në bazë të dhënave të Universitetit John Hopkins e ka tej kaluar këtë shifër. Britania regjistroi 26.688 raste 24 ore të fundit, një rritje rekord kjo për vendin, ndërkohë që situata nuk paraqitet më e qetë në Itali. Në rang botror, Shtetet e Bashkuara renditen të parët në radhë me 8.3 milion të infektuar.